Kjo gjëvënje që nuk është vetëm në portale, po është edhe në median konvencionale, ke edhe televizionë që të bëjnë emisione investigative të financuara nga incineratorët, për shembull. Dhe ke edhe emisione që të tregojnë se si fshatari shqiptar është shumë i lumtur dhe nuk shkruhet asgjë fundi që është financuar nga Ministria e Bujqësisë. Do të thonë, janë të gjithë këto gjëra. Dhe kështu që situata është më komplekse se sa thjesht, domethënë, ka sa media që vënë gjoba. Këto media që vënë gjoba ekzistojnë në një territor shumë të korruptuar dhe përgjithsisht ja vënë gjobat bizneseve që janë gjithashtu të korruptuara.